Ju tha që i keni marrë gjithë shka politikës, po një mundësi kandidimi për presidencë, do ta pranonit një ofertë nëse me që jemi në kontekstin edhe të zgjedhjeve për president nga kuvendi? Ka vite që e përmendin media, bile më kanë thënë jam edhe e shitur tek Edi Rama se do bësha president. Kështë që mund të ishte një dakordsi e palve, në rast se do kishte një dakordsi, jo? Nuk e kam mundu. As për para viteve, as sot. Unë, shiko, unë kam besu gjithmonë që politikani në gjitë ju për shkak të pozicionit. Sa deputet ju keni pasi gazetari në tre dekada? Sa për i tyre të kanë mbetur, të janë ngulitur për i tyre? Shumë pak, shumicën e tyre si jam anë me në emrin. Pra mund t'jesh edhe president, mund t'jesh edhe kryetar parlamenti, mund t'jesh edhe kryetar partijet. Dhe ju vetëm që nuk mejtët diçka pozitive, por mund dalësh me turp nga historia politike jote. Kështu që në këtë kuptim,